Mevlana Shaba ka nevojë për ndihmë dhe këtë gjë e ka kërkuar në rrjetet sociale në Instagram. Nuk është hera e parë që Mevlani bën vepra bamirësie. Madje ai shpeshherë mundohet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të ndihmoj familje të varfra dhe gjithashtu të kujdeset për fëmijët të cilët ka nevoj për operacione të kushtueshme, a i ndihmon duke shpërndar postimin e tyre, që cili do nga personat që e ndjen për të dhuruar një shumë të caktuar mund të bëjnë duke kontaktuar vetë personat të fjalë, dhe këtë herë bëhet fjalë për një vajzë të vogël, 13 muajshe, dhe Mevlani është prej u rigatshëm dhe i hapur për të ndihmuar në rrjetet sociale.